Ja Allah, bëna neve Kur'anin në dynja shëqërus, në varë ledhatus, në ditën e kiametit ndërmjetësus, në urën e siratit dritë, dhe dërgëna në gjennet me ndërmjetësimin e Kur'anit madhrum. Ja Allah, falna i gjunahet tona, të vogla e të mdha, ato të cilat i kemi bërë me dijen tonë, dhe ato të cilat i kemi bërë pa dijen tonë, dhe ato të cilat e din më mirë se sana me rahmetin tanë. Ja Allah, udhëzoje popullin tonë në rrugën e drejtë, udhëzona neve në veçantë në rrugën e drejtë, dhe udhëzoje ummetin islam dhe bashkëja atë me rahmetin tanë, velhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma jahilna wa allimna ma yanfa'una, وانفعنا بما علمتنا واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته افالندرويم dhe madhrojm Allahun krijuesin sunduesin dhe funizuesin e gjithësisë dhe paqja e tij qoftë me të dashurin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e dashur të tij, me ashabët e tij dhe me të gjithë ata besimtarë të cilët ndjekun rrugën e tij. Ja Allah, më sona atë që nuk di, më sona atë që na bën dobi dhe bëna dobi me atë që na mëson, se të bëna prej atyre të cilët i dëgjojnë thënjet e tua e i pasojnë më të mirat në mesin e tyre dhe shtona diturinë. Elusum Allahun e madhrum, Zotin e arshit madh, na bashkaj rrëth imanit, përmendi së Allah dhe Kur'anit, dhe të na bëj fjallë të fundit në këtë botë fjallën La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, si dhe lusëm atet, na bashkaj pastaj në një jetë lumëtur, në një jetë përjetëshme, në gjennetin firdevs të sundu si gjithë fuqishëm. Vëlezër dhe gjemati të ndëruar, gjatë këtyre ditve kemi menduar mjaft se çka në realitet të flasim në këto ligjërata të cilat i paraprin namazit të gjumas, e të cilat nuk janë as sunet e jo ma obligim, mirë po janë të dobishme dhe të vlefshme për ne muslimanët, po saqërisht për ne muslimanët në Balkan, të cilat shumë pak ndëgjojnë për islamin, shumë pak ndëgjojnë për realitetin e fejës tonë e kështu me radhë. Prandaj dhe imbojmë këto ligjërata, por po dëshirojmë veçanti ta përmendëm prapë se këto nuk janë pjesë e gjumas, as nuk janë obligim, por mendoj se muslimanit duhet t'i kushtoj kujdes këti mezhlisit të dhikrit. Kjo është një mezhlis i dhikrit, një tubim i dhikrit, ku të bohemi para gjumas që ta përkujtojmë njani tjetrin, që ta stimulojmë njani tjetrin, që ta spjegojmë dinin islam duke u bazu në Kur'anin e madhrum dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E me që i kemi krye derset, kemi përfundu, apo i kemi përmbyll derset nga jeta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, unë t'ju them të drejten, ende nuk kam mujt me vendos se çka në realitet flasë, sepse këto ligjërata për mu e kanë një kuptim shumë të madhë, dhe një rëndësi të veçantë, dhe janë ndoshta një far aspekti ma të mundimshme, ma të lëllshme, se sa vetë hytbja e gjumas, e cila mund të ndryshoj prej kohë në kohë dhe mund tjetë t'i përshtatet kohës në të cilën gjindemi. Mirë po këto ligjërata, unë spaku mundohna që t'ja jep hakun atyre fjalve dhe atyre ligjëratave, atyre deseve të cilat i spjegoj para namazit të gjumas. Kështu që erdhan përfundim që para se vendosin ndë një des ma të gjatë në cilin do të thotë si thash më herët, do të mundohna sa të kam mundësi, sa Allahu më ka dhënë mundësi dhe detyri, t'ja jap hakun, thash që të flas diçka për disa prej rrëfimeve kuranore. Ti përmendi disa prej rrëfimeve të cilat Allahu dhul xhelal na i ka përmend në Kur'an. E natyrisht, meç Allahu i ka përmend në Kur'an, ato kanë vlerë të rëndësishme, edhe vlerë të madhe dhe kanë kuptim për njerëzimin dhe për ne muslimanët veçanti, të cilët jemi pasus të fjales La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, dhe jemi ata të cilët e kemi vendosur Kur'anin e madhrum para vetës. Natyrisht, rëfimet në Kur'an janë të shumëta, dhe Allah dhul Gjelal e ka përdorur këtë metod për që t'ja forcej
zemrën dhe shpirtin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij. Dhe ai i cili lexon Kur'anin vazhdimisht do ta vrej këtë çështje. Bile disa prej rrëfimeve kur është fjala këtu të pejgamberëve apo edhe jo të pejgamberëve, se kemi rrëfime në Kur'an që i ka përmend Allahu dhul xhelali nuk kanë të bëjnë me pejgamber. Do të vrejnë se disa prej rrëfimeve i ka përsëritur Allahu në metoda të ndryshme. Sipas vendit dhe surës në të cilën gjendet ajo dhe sipas asaj që pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam Allahu dhul xhelal po dëshiron me ja komuniku. Sipas situatës dhe gjendjes në të cilën ishte Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe ishin shokët e tij. Prandaj vërtet Kurani vëllazën të ndrum është det i thellë. Ka kuptime shumë të thella dhe është shumë i gjerë. Prandaj mua m'pëlqen ai njeriu i cili thot: "Unë o hoj fillova ta lexoj Kur'anin, por shumë vështirë pe kuptoj." Se realiteti është ashtu që nuk kuptohet lehtë pa e njohur edhe diturinë të cilat kanë të bëjnë me Kur'anin. Sa i përket rrëfimeve të Kur'anit, unë do të filloj me rrëfimin e parë të cilën e ka përmend Allahu dhul xhelal në Kur'an. Mirë po kur jemi duke thënë këto rrëfime, mos t'i shkojmë mendja dikujt me thonë po na tregon hoxha rrëfime të lashta apo pralla. Sepse rrëfimet e Kur'anit, kasasul Kur'an, ato janë rrëfime të sakta, të vërteta. Ne kemi në popuj të ndryshëm, edhe në popullin ton rrëfime të lloj-llojshme. Disa janë të vërteta, disa mund me qenë të vërteta, e disa janë të pavërteta. Mirë po kur jemi duke folur këtu për rrëfimet e Kur'anit, atëherë dëgjojmë edhe mendje se këto janë rrëfime të sakta. Wa i tha Allahu dhul xhelal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas." Na ty o Muhammed, edhe ty o besimtar, pas pejgamberit ton, po ti rrëfim rrëfimet më të bukura, më të sakta. Pra këto janë shpallje për Allahu dhul xhelal. Ajo është rrëfimi për Ademin alayhi salam. Kush është Ademi alayhi salam? Adem, fjala Adem, disa prej dietarëve të gjuhës kanë thonë e ka kuptimin i gjatë. Sepse në realitet Ademin a.s. Allahu dhul xhelal e krijoi shumë të gjatë. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin sahih 60 kut i gatë. I gjatë. Nuk ka qenë si kur ne, ka qenë i gjatë 60 kut, rrëth 40 metra. Mirë po njerëzimi ka vazhdu të shkurtohet deri në ditët e sotme dhe ndoshta vazhdon njerëzimi ende të zvoglohet dhe të shkurtohet dhe të, do me thonë, të humbin ata trup mdhej të cilët kanë egzistu e mund, edhe ne ndoshta kemi pa në generatat e kalume njerëz të cilët sot është shumë vështirë të gjesh në kohën bashkohore. Kush është Ademi a.s.? Ashtë i rëndësishëm për ty apo nuk është i rëndësishëm? Ajo është babaj ytë original. Ajo është ma shumë se sa baba jutë. Pse? Sepse i gjithë njerëzimi bashkohor, miliarda të cilët kanë kalu, ata që janë dhe ata që do të vinë, janë prej këti njeri. Prandaj kjo është një prej mrekullive të mëdha të Allahu të madhrum, vllai nderuam, të cilën e ka përmend Allahu në Kur'an. E tha në surën Ar-Rum: "Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin fa idha antum basharun tantashirun." Dhe prej argumenteve, prej mrekullive të krijuesit të gjithësisë është që ai e krijoi Ademin, njeriu i parë, babën e njerëzimit prej dhëut, dhe ja ju njerëz të cilët shpërndaheni, shka për derën. Miliona, miliona, miliarda, shumë njerëz të cilët kalojnë. Vllai nderuam, para se të ekzistojnë qiell dhe toka, para se të ekzistojë asgjë, ishte Allahu dhul xhelal. Siç thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Kan Allahu wala shay'a ma'ahu." Ka qenë Allahu dhe asgjë me të. El awwal bila bidaya, el akhir bila nihaya. I pari pa fillim, i fundit pa mbarim. Vetëm Allahu i madhru. Ka ekzistu dhe asgjë. Dhe ka dëshiru që t'i krijoj krijesat. Ka dëshiru që t'i krijoj këtë kosmos në të cilin gjindet edhe toka si një pikë shumë e vogël në këtë kosmos. Ishte dëshira ti që t'i krijoj. Sepse ai është krijus, vetëm ai krijon. Pra ne ata të cilët thojnë unë krijova, ata janë gënjeshtarë, nuk krijojnë. Me kriju krijon vetëm Allahu. Njeriu zbulon
njeriu jep forma të ndryshme i të ban e kështu me radhë, mirë po krijus është vetëm Allah i madhru. Se krijimi do thotë të krijosh diçka prej asgjaje. Ta shkenca bashkohore kanë ardhë përfundim, pas zbulimeve të shumta, maheret kanë menduë se kjo gjithësi ka fillu prej diçkaje. Kështu kanë mendu shkencëtarë. Mirë po kanë ardhë përfundim në zbulimet e tyre, ma të reja, që kjo gjithësi ka fillu prej asgjaje. Si shtatë Allahu Dhul Gjelal në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem në hadithet e ti. Krijesa e parë të cilën e krijoi Allahu Dhul Gjelal ishte lapsi. Lapsi, por jo kjo lapsi të cilën e mojmë në gjep. Disa prej djetarve thanë është prej dritës, prej nurit. Edhe është krijes e cila kupton, din, logikon. Krijesa e parë të cilën e krijoi. Edhe i tha Allahu Dhul Gjelal uktub, shkruaj. I tha ja Allah, çka me shkruaj, çka shkruaj? Tha shkruaj çdo gjë që do të ndodh deri në ditën e gjykimit. Shkruaj të gjitha. Dhe i shkruajti ato dhe janë të ruajtura të gjitha në atë që Allahu Dhul Gjelal në Kur'an e quajti El-Lawhul Mahfuz. Pllaka e ruajtur. Prej ati vendi edhe Kur'ani madhrum në natën e kadrit, në muajin Ramazan, zbriti në qiellin e dynjas, në një vend të quajtur Beitul Izze, shtëpia e fuqisë. Dhe prej aty i zbriti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për 23 vite, ajet pas ajeti, sure pas sure, e kështu me radhë derisa u përmbyll me ajetin e fundit wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Keni afrikën Allahut atë ditë që do të ktheheni tek ai, e kështu me radhë. Pra Allahu Dhul Gjelal pastaj i krijoi melaçet e tij, i krijoi qejt edhe tokën dhe i krijoi të gjitha ato që na i shohim kosmosin e gjerë që njeriu nuk ja di fundin, por për Allahun ka fund. Thonë shkencëtarët, kjo gjithësi nuk ka fund. Jo, ka fund. Po ti nuk je duke pa, ti je i vogël me patë. Ti nuk i kapacitet, nuk i mundësi. Ka dhonë Allah Dhul Gjelal mundësi me shikuma tutje. Shkenca nuk din ende, njërzimi nuk din ende që kanë shtatë qejtë dhe shtatë toka. Allah Dhul Gjelal i ka përmend në Kur'an. Tha, Allahun ledhi khalaka seba semawati, wa minel ardi mithle hun, jetë nezzelu l'emru bejne hun. Allahu është ai i cili ka kriju shtatë qejtë edhe po aq toka. Dhe zbret urdhri në mes të tyre. Mirë po shkenca bashkore ka mendime të ndryshme, por ende nuk kanë ardhur në përfundim se çka në realitet janë shtatë qejtë. Si duken ata shtatë qejtë kështu me radhë, sepse njeriu nuk ka, domethënë, kapacitet për më shku më tutje. I krijoi pra melaçet, qejtë, këtë kosmos, galaktikat e mëdhaja shumë për cilat sot na flet shkenca, dhe vërtet njeriu mahnitet edhe habitet edhe çuditet kur nalet mendoj për këtë. Edhe është vërtet për mu çudit edhe për mu habit. Se si ka mundësi kjo gjithësi kaq e madhe, ky kosmos kaq i madh, me gjithë këta me biliona triliona yje, me galaktika të lloj-llojshme, me shku në këtë sistem kaq të bukur, por krijuesi Allah, Allah është krijuesi, ai ka kriju. Alladhi khalaqa fasawa, ai cili krijoi dhe kompletoi çdo gjë. Prandaj njeriu i cili thot se kjo gjithësi ka fillu prej vetvetiu dhe nuk ka krijues, ai është prej ahmokave më të mëdhej. Ai është ignoranti më i madh. Ai është ndoshta edhe më poshtë se sa shtaz që është Allahu në Kur'an. Sepse logjikën e tij dhe mendjen e tij nuk ka ditë me përdor me pa këtë krijim të Allahut, këtë mrekulli të Allahut në krijimin e njeriu, në krijimin e tokës edhe çejve dhe çdo gjë tjetër. Pastaj i krijoi xhinet në një hadith thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i krijoi 70.000 vjet para se ta krijoi njeriu. 70.000 vite para se ta krijoi njeriu i krijoi e xhinet, dhe i pari e xhinve ishte me emrin Xhan. Sipas dietarëve i pari i xhinve ishte Iblisi, që pastaj nuk pranoi mi bosë sejdë Ademit alajhi wasallam. Dhe përfundimisht pasi i kryti të gjitha ato e krijoi Ademin. Shtrohet pyetja. Për çfarë arsye Allahu Dhul Gjelal, Allahu i madhruar, i krijoi të gjitha këto e la Ademin të fundit? Kurse ne e dim se Allah në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na tregoi se Allah Dhul Gjelal e fisnikroi bi Ademin dhe dhurrjetin e tij. E tha wala qad karramna bani Adam. Na e fisnikrum bi Ademin. Dhe tha për Ademin alayhis salam, i tha Iblisit, lima la tasjudu lima khalaqtu bi yaday? Pse nuk i bësesh dhe ti ati të cilin unë e kriova me dy durët e mija? Qysh i takën madhristi, mos i mendoni durët e Allah si durët tona, se ati nuk i përngjan kurgju, lej se ke mithli hishej, Allah nuk i përngjan asë gjahit. Qysh do që e mendon Allah në qenjen e ti, aj nuk është qashtu. Nuk e ka pa ate asë një melache, e asë një pejgamber,
është që shdakon madhris ti. E kështu me radhë. E i tha, pse nuk e i bunë sejtë ati që e kriova me dy durët e mija. Pra kjo ajet nga të regonë se vërtet, Ademi a.s. është shumë i rëndësishëm, por pse latë fundit? Thanë të sot jetar, është si kur qashtja, kur njeriu, Allah dhul gjelal, dëshiroj që Ademi t'ja para pregatit të gjitha, dhe pastaj t'a leja te si krijes të fundit. Pra kjo është e fisnikrimi Allah, pasi që i pregatit të gjitha i krijoj, dhe ta përfundoj me një krijesë të tij shumë të veçantë. Sikur njeriu i cili i lën gjanat më të bukura mas mbrëmti. Në fund. A ke pa ne për shembull ulëm hajm buk, mishin e lojm në fund. Pse? Është më i miri. E lojm tortën, e lojm gjitha këto në fund. Pse? Se po dëshirojmë me përfundue me diçka më të mirën, ushqimin. Edhe Allahu dhul xhelali krijoi gjitha këto dhe përfundoi. Mirë, po ky njeriu për cilin na po flasëm dhe të cilin e fisnikroi Allahu, e ngriti në këtë piedestal kaq të lartë. Munët me radhe shumë poshtë. E Allah e tha, o lekad khalëkën e l'insane fi ahseni takuim, thumë më rëdednahu esfele safilin. Ne e kryum njeriu në pamjen formën ma të bukur. Pra ndaj kanë thonë disa djetar, njeriu është mikrokosmosi. Kretë Allah që ka shpërnda në kosmosin e madhë, e ka të bu në njeriu, e vogën. Edhe nuk muna asë mi thonë bubrecë. Nuk mund na më thonë njerit, në këtë krahasim me kosmosin, se është diçka shumë i vogël. Prandaj njeriu është një mikrokosmos, një kosmos i vogël i kësaj gjësie të madhe, të cilën e ka krijuar Allahu Zulxhelal. Pra këtu në këtë krijim vrehet fisnikrimi i Allahu Zulxhelal për njeriu dhe tha laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ne njeriu ne kemi krijuar pa më matbu. Thumë më rëdednahu esfele safilin. Pastaj e zbritëm atë në shkallët më të ulta. E tha me një jetë tjetër, in hum illa kele në ami, bel hum adal. Tha pa besimtarët, ata të cilët e kanë muhu egzistimin e Allahot, apo e kanë shpif Allahot e kështu më radhë, janë si shtazd, po dhe ma kështë se shtazd. Se shtazd për njofin Allahon dhul gjelal, për njofin kryusin e gjithsis. Ja kanë frigen kryusit gjithsis. E kryun emanetin dhe rolin për cilin ka kryu Allah dhul gjelal, kurse njeriu nuk pe kryun atë emanet dhe atë rol nuk pe kryun. Prandaj tha Allahu Zulxhelal, thumma radadnahu asfala safilin, ne atë zbresim në shkallët më të ulta. Kur dashti Allahu Zulxhelal me kriju Ademin alayhissalam, ju tha melaçeve, un do ta krijoj një zavens në tokë. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Do me boni zavens timin, zavens. Pra o vllai nderuam Allahu Zulxhelal, ty po çun zavens. Po të thot ti e zavensi im. A jeti zavensi Allahu? A jemi ne zavens të Allahu Zulxhelal? Pejgamber të gjithë kanë qenë. Besimtarë të cilët i kanë pasu, pejgamber kanë qenë. Kush është zavensi Allahut? Është vetëm ai i cili ndjek rrugën e vërtetë. Kurse për të tjerët Allahu Zulxhelal nuk çon peshë për ta. Do t'i hedh në zjarrin e xhehenemit siç i tha Iblisit, la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka ajma'in. Ty, edhe ata që të pasojnë ty o Iblis, kret me ka me mush xhehenemin me ta. Në këtë botë lënd lir, nuk ka problem. Ha e pije, ndërtoje, sundoje, qka të dush, qështë punësh? Qështë punësh? Dhe prësht, tja pa lovëllëse. Por në ditën e gjykimit do të mbush gjehnemin me iblisin dhe me ata të cilët e pasojnë atë. I tha du me kriju një krijes, tre, një zavens. Ato i than, e te gjalu fiha, men jufsi du fiha, u jesë fikut dima. A do me kriju të aty në tokë, asti që do të derdhin gjak. Qështë ditën me laqët që njëriju do të derdhin gjak. Qështë ditën me laqët që njerëzit do të luftojnë kundër njëri tjetrit, do të bojnë shkatrime kështu me radhë. Disa prej dietarëve thanë, Allahu dhul gjelal i inspiroj me atë që do të bën njeriu. I inspiroj me dëshirën e ti. Disa thanë, i pan e gjinet maheret, të cilët u kryun 70.000 vjetë për para duke bo zullon në tokë. E thanë, edhe ajo krijes e cila do të kryot dhe do të jetën e tokë, do të jetën gjashme. Thanë, do të jetën gjashme edhe ajo do të bën sikur që shveprun këta. Dhe në realitet ishte një analogji, një kijas, do me thonë të cilën me laqet e kuptun, dhe ishte realitet ajo që e mëndun. I tha Allah dhul gjelal, inni a'lemu ma la ta'lemun. Unë e di qka ju nuk dini. Jamësoj Ademit alejhissalam emrat e gjdo gjaje, wa allem e Adem el esma kulleha. Thanë djetarët ja kam su emrin e gjdo gjallese, që me laqet nuk i dishin. Për gjdo gjaje, jamësoj Ademit. Do me thonë Ademit i dha diturit madhe, diturit që ashtë shumë rëndësishme.
Hel jestu illadhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. A janë të barabartë ata të cilët dinë dhe ata të cilët nuk dinë? Disa shënime vëllazën të ndërun populli shqiptar më hershme nuk lexojnë më shumë se 7%. Për këtë popullit shqiptar, na ummeti i fjalës Iqra. Ummeti i fjalës lexo. Urdhri i parë i Allahut Dhul Xhelal, populli shqiptar musliman 7% nuk lexojnë. 7% vetëm mirën me lexim të vazhdueshëm. Po nëse shikojmë në ummetin islam, do të gjejmë analfabetizëm ignorancë të madhe. Kurse urdhri i parë i Allahut Iqra, lexo. Prandaj edhe është qudi edhe me disa prej intelektualve ton, të cilët flasin për islamin, flasin kundër islamit e kështu me radhë, edhe nëse i pyet, po a ke lexuar ndonjëherë Kur'anin? Jo, valla s'ke lexuar. Po a ke lexuar literaturën islame ndonjëherë? Jo, valla s'kam lexuar. Po çu shpjegoj fetës drejt me folti për dinin islam? Prej nga? Wallahi billahi, ai njeriu i cili lexon Kur'anin me vëmendje, pa paragjykime dhe i lexon literaturën islame, nuk ka tjetër mundësi veç me thonë la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Se islami është dini i qartë, me argumente të qarta, me mira e mira argumente të cilat vinden vërtet që kjo fe është fe e vërtet. Ju tha me laqeve, thumni ju emrat e këtyre, thumni, me laqet nuk ditën. Atëherë than, subhanaka la ilme lana illa ma alimtena. I lartë e i pastër i Allah, e pranun me laqet. I lartë e i pastër i pe i gjithët mete, na nuk din veç anë a kim suti. Kurse na që a thëmë unë e di shumë, unë po di shumë, si kur unë s'ka kur që din. Rri me një odë, vjen ai cili nuk di me taknu kullu hua Allah, si që duhet t'jep fetva, duhet kështuhet, duhet ashtuhet. Flet për dinin, i nxjerr për i gjepit, djathe për i gjepit, majt, pa u mendu fare heq. Për i ka pjep vetës drejt ashtu. Ose vjen ai cili për shemull nuk është mjek, doktor, na flet neve për mjekësi aty. Cëllat hapa do t'mi përdore, qëfar i la që duhet e kështu me radhë. Jemi një popull të cilë t'i kemi përzi qashtë, t'i kemi përzi punë. Leja hoxha është hoxh, mjeku është mjek, inxhinieri është inxhinier, leja se cilët detyrën e vetë, se Allah Dhul Xhelal i ka dhonë gjithë njënit. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. Ja Allah, dhëna neve prej atyre që lexojnë Kur'anin, e studiojnë dhe praktikojnë në jetën e tyre sa kanë mundësi. Ja Allah, dhëna neve Kur'anin në dynja shoqërues, në varr ledhatus, në ditën e kiametit ndërmjetësues, në urën e siratit dritë, dhe dërgona në xhennet me ndërmjetësimin e Kur'anit madhërum. Ja Allah, dhëna neve Kur'anin argument për ne, e mos e bë atë argument kundër neve. Falna gjunahet tona, të vogla të mëdha, ato të cilat i kemi bërë me dijen tonë dhe ato të cilat i kemi bërë pa dijen tonë. Dhe u dhe zëna në rrugën e drejtë dhe gjithë ummetin islam në përgjithësi. Alhamdulillahi Rabbin Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbin Alamin. Wa salatu wa salamu ala seyyidil awwalina wal akhirin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma jahilna wa allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima allamtana. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته افالندرويم dhe madhrojm Allahun krijuesin sundusin dhe furnizuesin e gjithësisë dhe paqja e tij qoftë me të dashurin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e dashur ti, me ashabët e ti dhe me të gjitha ta besimtarë të cilën ndjekun rrugën e ti. Ja Allah, mësën atë që në udim, mësën atë që në bën dobi dhe bëna dobi me atë që në mësën, se dhe bëna prej atyre të cilët i dëgjojnë thënjet e tua, e i pasojnë më të mirat në mesin e tyre dhe shtëna diturin. E lusëm Allahun e madhrum, Zotin e arshit madh, na bashkoj rreth imanit, përmendi sa Allah dhe Kur'anit, dhe të na bëj fjalë të fundit në këtë botë fjalën La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah.